Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri së bashku për të zhvilluar një orë të re nga lënda edukat figurative. Sot së bashku do të mësojmë si të vizatojmë një peisazh dimri. Peisazhi. Peisazhet janë vepra arti që shfaqen skena të natyrës. Kjo përfshin malet, liçenet, kopshtet, lumenjt dhe çdo lloj pamje piktoreske. Nxënës të dashur, tani ju ftoj që së bashku ta shikojmë një punim të realizuar hap pas hapi të peisazhit të dimrit. Mjetet që ju nevojitën për të realizuar këtë orë mësimore janë bloku, një marker i zi, lapsi, goma dhe ngjyrat e drurit. Ju ftoj që të punoni së bashku me mua. Fillimisht punimin e kam realizuar me vija të holla me laps. Tani do të marrim markerin e zi dhe do t'i ndjekim vijat e lapsit. Ja dhe tani punime, pasi i kemi përfunduar kufizimin me marker. Ta punojmë dhe pemën e fundit. Tani do të marrim ngjyrën e kaltër të mbëllt. Ne e dim që bora ka ngjyrë të bardhë, por në vizatim do të përdorim me ngjyra të kaltërta. Rreth vijës ku i kemi punuar me marker, do të përdorim hjezimin me ngjyra. Kështu do t'i realizojmë të gjitha pjesët e borës. Tani do të marrim një ngjyrë të kaltër të cila është nuancë më e hapur. Dhe do të ngjyrosim pjesën tjetër të borës.
Tani do të marrim gjirën e kaft dhe do të ngjyrosim trungun e pemëve. Tani pasi duart e njeriut prej bore janë nga druri, do të ngjyrosim me ngjyrë të kaftë. Vendimin e ngjyrës së zezë do t'i theksojmë dizajnin e shtëpisë. Pra është dizajn me drunjë, është një shtëpi malore, realizuar me drunjë. Dhe tani kemi marrë ngjyrën e kaftë. Fillimisht do të punojmë tek hjezimi dhe më pas me ngjyrën e kaftë duke e përdorur lehtë do t'i mbushim pjesët që kanë mbetur mes dy vijave. Me ngjyrë të kaftë do të ngjyrosim edhe derën e shtëpisë. Pjesën e poshtme të pemëve do të ngjyrosim me ngjyrë të gjelbërt. Ndërsa pjesën lartë, do të ngjyrosim me ngjyrë të kaltër të hapur, pasi që pemët janë të mbuluara me borë.
Me ngjyrë të kuqe do të ngjyrosim kapelen e njeriu prej bora. Hundën e njeriut prej bore e kemi vendosur një karrot. Pra karrota ka ngjyrë të portokallt. Gjithashtu edhe shallin do t'i ngjyrosim me ngjyrë të kuqe. Me ngjyrë hiri do të punojmë detajet tek njeriu prej bore, e cilat na ndihmojnë që të nxjerrim në padritje në figurë.
Tani në fond do të vizatojmë dhe disa fiola bore me ngjyrë të kaltër të hapur. Tani punimi është gati. Nxënës të dashur, ju faleminderit për vëmendjen dhe miropafshim në orët e ardhshme.